Permesso un video de meditime, beni subscribe canal in team. Përshëndetje, miqtë e dashur, përshëndetje. Në këtë video dua t'ju jap metodën të cilën unë jam të e përdor me disa njerëz për ndryshimin e mendimeve apo lirimin e atyre mendimeve obsesive apo mendimeve negative që nuk i lën njerëzit, do më thonë, të jenë të qetë. Dhe unë e kuptoj shumë mirë sepse unë vetë kam qenë, do më thonë, në spirale negative, ku tërë kohën, do më thonë, kam qenë e friksu me që farë pëndohë, do më thonë, tërë kohën kam mendu negativ dhe kam qenë komplet e stresume, e lodhur, e humbur dhe e di se sa ju duket e vështirë të dilni, e di se në fillim duhet të ashtyni pak sa veten me dal nga jo dhe i përdorin ndoshta metodat dhe të gjitha dhe ekzistojnë metodat të ndryshme që t'i largoni mendimet negative apo mendimet obsesive. Nga juve, do më thonë, ti integroni juve dishëm, nga vedia në ndërdijen e juve mendime tjera, do më thonë, ti transformoni ato mendime dhe me ndëgjimin e video, me meditim, me gjitha ato teknika që ju kam dhënë, ju ndihmojnë që mi transformu këto, por e di se ju kur punoni vetë me gjitha këto nuk është dhe as lehtë sa thuhet ose sa e ndëgjoni të nga dikush tjetër, sepse e di se si është, unë vetë i kam kalu këto. Dhe po du mja dhe një metodë që unë jam të e përdor tash një kohë me disa njerës. Ekziston një metodë që unë e kam kuptu nga njerës tjerë, do më thonë që punojnë me terapi dhe terapojnë njerës me blokadat të ndryshme emocionale. Dhe më ka ardhë ashtu, do më thonë intuitivisht duke punu me një person që ta bej këtë metodë, sëpse çdo gjë që bëjmë, do të thonë, është psiqike, do të thonë që ti të punosh vetëdijshëm me ato që ti ke vetë. Pra, ve meditimi ju ndihmon njerëz me i vetëdijsu ju mendimet, do të thonë, me fillu me e veshku ju veten, me fillu me e veshku se çfarë mendime keni, sepse në të vërtetë mendimet negative na marrin shumë energji dhe jemi tërë kohën, do të thonë, të lodhëm, të stresum, pa fuqishëm, dihemi ashtu. Dhe ato janë vetëm mendime që i kena programu, do të thonë. Personi që jemi tani është personi që kemi kriju, vetëdijshëm apo jo vetëdijshëm. Dhe tani ti, do të thonë, fillon vetëdijshëm dhe nuk ka asnjë punë lehtë, di se nuk ka, por ja vlen njerëz të punoni, ta përmirësoni veten, të filloni të ndiheni më lehtë, më mirë. Kjo metodë që e kam zbuluar unë, made by me, është metodë që në të vërtetë më vjen me qesh kur flas me njerëz dhe i tham bane këta, sepse është pak sa shkon në atë. Më varet se si shifni gjëra për mua janë gjithat natyrshme dhe sikurse trupi që i largon gjithë ato që nuk i ka për nevojë dhe ti do të thon ato që nuk të bëjnë mundi mirë, nuk i ke për nevojë ti largosh nga vetja. Pra, metoda është kështu, ti marrish, ti shkruash gjitha mendime, por kjo nuk vlen vetëm mendimet frikat apo ato që ke, por edhe mendimet negative që ti ke në jetë, sepse ne krijojmë më të vërtetë ashtu si ne vibrojmë. Dhe ne vibrojmë ashtu si ne mendojmë dhe mendimi sjell emocionin. Emocioni vibron. Dhe në këtë mënyrë, pra, kur ne e krijojmë një bindje, ajo bindja ka një frekuencë, pra ka një vibrim që ti e ke në trup. Dhe si që të sejka, ma heret mendimet negative na marrin shumë energji, na kushtojnë energji, nuk na lejojnë të jemi në paqë dhe metoda është kështu. I shkruani të gjitha ato mendimet obsesive, ato mendimet negative, gjitha ato frikat e juve, i shkruani në letër të vecesë, palomat vecesë, apo si do që i quni ju toilet papir. I shkruani, më vjen me qesh sepse as shumë kemi qesh me njerëzit kur i kem bërë këtë metodë. Valentina, e kujna është këtë metodë? Thash, për metoda Valentins, po nuk ka rëndësi. Me rëndësi është njerëz ju me fillu mundi ma letë, mu fillu mundi ma mirë, mu sjeni tërkohën në mendje, në kokë, të meditoni, të vereni ato vendimet negative që keni njuve dhe pastaj të transformoni nga negativja në pozitive. Dhe më thonë, të zgjeni mendime që ju bojnë juve të ndijeni ma letë, ma mirë. I shkruani letër të vetësisë, i hidhni. Nuk e bëni vetëm një herë,
sepse ne jetojmë, dhe më thonë, kryojmë në automatizëm nga ndërdia jonë, dhe më thonë, automatikisht në vinë, sepse jemi të programumë, ashtu. Por ta shti integron vedishëm nga vedia në ndërdijen tënde, mendime, duke i transformu, dhe më thonë, ekziston ajo negative në të shtatë të ti, dhe tash e shkrunat negativen e hidhë dhe ti e merë një pozitiv për atë sferë tjetës, pa marë për asyrë se qëfar është. Dhe thonë, nëse ke frikë se do të vdes, dhe thonë, e transformon me një dishka, unë jam e sigurt, i besoj procesit tjetës, apo ndo një mendim tjetër, qëfar do që ty të banë mundi, ma letë, ma mirë, dhe më thonë, kjo është ajo puna që do t'a bësh. Dhe nuk do t'a bësh vetëm një herë, disa herë për drisa të lirosh. Ta shofesh se ti je të ushliru, a i mendim më shdo herë, ma pak, dhe më thonë, është dominant të ti. E hidh NVC dhe e lëshon ujt dhe e banë sa herë ti të kesh nevoj. Nuk kesh nevoja të shofin ose dikush, nëse ende je person që ndikohesh nga njerëzit tjerë, pra e ben atë, e shkru në letër, dhe vetësis e hedhë, dhe nëse të vjendë njëherë të jo, unë këtë mendime kam hedhë, nuk është më imi, unë zgjedhë mendimin tjetër dhe pasaj e thuat mendimin tjetër, disa herë. Shto gjatë gjitha këto njerëz dojnë ushtrim, dojnë vetëdijsim që të vetëdijsohen ju, në vetën e juve se çfarë programi keni, dhe më thonë kohë, sepse ne vetëm 5% vetëdijshëm kryojmë gjatë ditës dhe me ato 5%, andryshoni në ato 5% do në punë, por mos u ndalni, sepse do të shifni se si do të ndryshoj energjia e juve. Dhe kjo është një metodë njerëz që mund të apërdorni për çdo gjë. Çdo gjë që nuk ju banë të ndiheni mirë, e shkruni, shkoni në banjo, hyni brenda, mbyllni derën, shkruni në letër, dhe gjitha këto janë mendimet e mija që tash i hidhi dhe lëshoje ujë dhe hidhe, dhe më thonë, psi që kishtë të liran, dhe pastaj, dhe më thonë, merë e shkruun ditar, apo ndo një flet, apo ndi shka tjetër, mendimin që ti e dëshiron dhe mbanë, aty e ledzon disa herë, e thu, e ledzon, e integron vetëdijen në ndërdijen tane. Shpresoj se, me të vërtet, unë jam të i përdor me disa njerës dhe po funksionon shumë mirë, disa më shkuj Valentina sa letrën po do të me bletash, se kam u pastru shumë, dhe s'ka rënsi njerët me rënsi është të ndijeni ma letë, ndijeni ma mirë, dhe ju jeni kryesor, ju jeni dizajneri i jetës juve dhe tash ju mundeni mi transformu, dhe më thonë në pozitiv, ato mendime negative, dhe kaq pra për këtë video, shpresoj se ju kanë ndihmu sa do pak, se unë vi tash me kësi gjana që me ndura. Me rëndësi është të ndiheni ma lehtë, ma mirë, përdoni metodat, përdoni gjitha ato mendime që ju bënë mundi juve ma mirë njerës. Ju uroj paq dhe shumë dashuri gjitha të mirat. Ju përshëndes shumë. Për më shumë video dhe meditime, bëni subscribe kanalin tim.